Prej vite shunanza e qytetit të Pogradecit ndodhet në gjendje të jetë amortizuar duke lënë aty jashtë funksionet, ndërsa banorët që jetojnë atje çdo ditë përballen me pluhurin dhe baltën. Si pasojë shkatrimit të unazës prej vitesh, mjetet e tonazhit të rënd detyrohen të kalojnë në qytet, ndërsa prej fillimit të muajit gusht bashkia e Pogradecit ka ndërmarrë një vendim duke mos lejuar kalimin e tyre brenda në qytet, por në unaz, çfarë ka sjell edhe reagimin e drejtuesve të kamionëve. Unaza e përfaqet zezë, jep një dynja me taksa edhe bjeli qande. Këta prikos nuk lejojnë të kalojnë atje, pse u gjobitit të? Po gjobitit e s'lejojt për mes qytetit. Edhe rruga e përfaqet zezë. Unaz, kalonit të? Po s'kalojmë do, dajtë bosht ashtë i po kalojmë, po me ngarkes ku qajtë unaza. Unaza e gropa që kjo këputet si makinë mes, komplet, se është ngarkuar. Ndërkoj që unaza e qytet Pogradecit prej vitesh ka dalë jashtë funksionin. Jashtë funksionin, po këta thonë e kemi rregulluar. Ne kemi bërë unazë, thonë e ka bjeri qande, i të smutë putë makinën në mes, ki bjeri qande, nga Greqia, nga Kavala. Përveç drejtuesve, edhe qytetarët që jetojnë unazën e qytetit të Pogradecit kërkojnë ndërhyrje sa më shpejt në shtrimin e rrugës. Vim vetëm për fushatë këtu dhe dorë do të ashtrojmë, sot do të ashtrojmë nesër. Dimrit baltë, vetëm e qizma. Kuse barit ja, si se shikoni vetë. Nga ana tjetër, bashkia e Pogradecit thotë se vendimi është marrë në prag të sezonit turistik, ndërsa i kërkohet qeverisë shqiptare të jap fonde për shtrimin dhe asfaltimin e unazës. Ne i bëjmë thirrje dhe qeverisë qendrore që të bëjë çështë mundur të marrë masa, të bëjë një projekt për rregullimin e unazës, sepse edhe për ne është shumë shqetësim, si për banorët, normal që është shumë shqetësim, prishja është amortizuar komplet rruga dhe është shumë shqetësim i madh që është mbritur disa herë. Normalisht që shqetësim kanë edhe drejtuesit e automjeteve, por ne menduam që kjo është zgjidhja më e mirë për gjatë sezonit turistik. Qyteti Pogradecit ka një mungesë të theksuar në infrastrukturë, ku në çdo cep të qytetit përballesh me gropa të mëdha dhe rrugë të shkatruara.